Këtu kemi ardhur në qytetin e Dibrës dhe në krahun tim është Sose Buçpapaj, një qytetare nga qyteti i Tropojës. Ajo, në datën 19 janar të vitit 2024, ka pasur një konflikt me kancelarin e gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm Kukës në ambientet e ish gjykatës së Tropojës. Nga viktim, zonja Buçpapaj është akuzuar sikur ka dhunuar kancelarin e gjykatës. Me datën 19/1/2024 janë paraqitur në zyrën e shërbimit Tropoj për të tërhequr aktet e njësua me originalin për të dërzuar brenda afatit ligjor në gjykatën kushtetuese. Dhe aty ka qenë kancelari Shkëdzen Mulesmani. Dhe kancelari Shkëdzen Mulesmani është përgjigjur se ti nuk ke drejt të bësh studimin fizik të akteve, ke të drejt të marrësh vendimin e gjykatës së lartë dhe do ta marrësh atë në Kukës. Unë i kam thënë këtë përgjigje që do të ma japësh me gojë, ma jepë me shkrim dhe kam kërkuar të bëj kërkesën dhe në atë moment kam pas telefonin dorë dhe ai në atë moment ka marrë telefonin, e ka thyrë dhe më ka nxjerrë me forcë nga gjykata. Pasi ndodhi ngjarja, Shkëlzeni është larguar i pari nga gjykata. Unë kam marrë telefonin e thyrë, jam paraqit në komisariatin e policisë Tërpoj, ku ka qenë oficeri policisë Azem Alia. Kam bërë kallëzimin. Unë kallëzimin e kam bërë me datën 19/1/2024, në orën 1:30 minuta, kurse kancelari Shkëlzen Mulesmani e ka bërë në orën 2:30, si pas kallëzimit që kam parë në prokurin e prokurisë Dibër, pasi unë nuk jam njoftuar as me bërë deklarimet për kallëzimin që kishë bërë Shkëlzeni ndaj meje. Kur... Për çfarë ju akuzon ai? Ai akuzon, sikur unë e kam goditur me telefon kur unë kam qenë viktima, unë as e kam godit, dhe kallëzimin që ka bërë Shkëlzeni ndaj meje nuk qëndron dhe është një kallëzim i rrem, i cili nuk bazohet në asnjë, pretendimet e kallëzimit të Shkëlzen Mulesmanit nuk bazohet në asnjë provë. Ky është telefoni që ka thyrë kancelari Shkëlzen Mulesmanit. Për këtë kam proces verbal nga oficeri policisë gjyqësore. Pse telefoni është aktualisht në dorën tënde dhe nuk është sekuestruar si provë materiale? Arsyeja është që oficeri policisë që mbajti proces verbalin në lidhje me telefonin e thyër, që ishte oficeri policisë gjyqësore Azem Alia, e mori në telefon prokurorën e Kukësit që ishte e gatshme dhe ju drejtua ta mbaj telefon, ta sekuestroj telefonin dhe në atë moment gjatë bisedimës ajo nuk thën përgjigje oficerit policisë gjyqësore Azem Alis dhe oficeri policisë gjyqësore më thotë mbasi nuk më kthen përgjigje prokuroria, merre telefonin pas kallëzimit. Ju kam drejtuar kryetares gjykatës dhe i kam kërkuar që të ndërhyjnë tek gjykata, tek zyra shërbimit tërpoj, që të më vinë në dispozicion aktet e njësuara me originalin që brenda afate ligjore të dërzojnë në gjykatën kushtetuese. Dhe kryetaria gjykatës Kukësit ka vënë më njëherë në dispozicion dosjen. Pas kallëzimit penal u zbulua fakti që aktet e zhdukura nga gjykata e lartë që ndodheshin në dosjen penale me numër 82 të vitit 2016 u zbuluan pas faktit të kallëzimit penal që unë bëra ndaj Shkëlzen Mulesmanit. Ky ishte arsyeja e mos zbulimit dhe veprimet e arbitrare që përdorë Shkëlzeni ndaj meje. Kemi ardhur pranë gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm në qytetin e Kukësit, lidhur me pretendimin e zonjës Sose Buçpapaj, e cila pretendon se kancelari i kësaj gjykate, zoti Shkëlzen Mulesmani, ka ushtruar dhunë ndaj saj, madje i ka thyer dhe telefonin. Për këtë arsye, ne do të shkojmë të kërkojmë kancelarin e kësaj gjykate. Ne duam kancelarin. Kancelari sot nuk është. Ku është kancelari? Ku është kancelari? Seminar. Po. Është në seminar sot dhe nesër. Sot dhe nesër. Është në seminar. Okej, po kryetari i gjykatës? Kryetari i gjykatës është, ai është në gjyq për momentin. Gjyqtarja e medias. Ah, gjyqtarja e medias është ata në gjyq për momentin, për 2 minuta sot. Pa në gjyq më thotë, më bëjmë me provë, shkoj të hapi dhe janë tash në gjyq. Si të medias nuk besonin.
duke qenë se kancelari i gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm në qytetin e Kukësit, zoti Shkëlzen Mulosmani nuk ndodhet pranë kësaj gjykate, ne do ta kontaktojmë atë në telefon. Sigur se e pat, kancelari nuk në hapi telefonin. Nga takimi që patëm me kryeprokurorën e prokurorisë, gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm në qytetin e Kukësit, na u tha që për të marrë informacion lidhur se pse nuk është regjistruar kallëzimi i shtetasës Sose Buçpapaj kundrejt kancelarit të gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm në qytetin e Kukësit, zotit Shkëlzen Mulosmani, kryeprokuroria, na tha se për të marrë këtë informacion, ne duhet të lëmë një kërkesë për informacion. Kërkesën e bëm, urojmë dhe shpresojmë që përgjigja e kësaj kërkese të jetë shtëruese dhe të vijë sa më parë. Në përgjigjen zyrtare për xhadat, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Kukës thotë se nga materiali procedural hetimor ka rezultuar se në datën 19 janar të vitit 2024, shtetasi Shkëlzen Mulosmani me detyrë kancelar në gjykatën e Kukësit ka paraqitur kallëzimin për ndjekjen penale për para policisë gjyqësore në komisariatin Tropoj ndaj shtetases Sose Buçpapaj për veprën penale goditje për shkak të detyrës. Po ashtu, thot prokuroria Kukës, nga aktet procedurale ka rezultuar se në të njëjtën ditë edhe shtetasja Sose Buçpapaj ka bërë kallëzim penal ndaj shtetasit Shkëlzen Mulosmani. Nga materiali procedural hetimor, rezulton se policia e Tropojës ka referuar në prokurori të dy kallëzimet penale në një material të vetëm referues, për të cilin është regjistruar një kallëzim penal, ai me numër 54 i vitit 2024. Por në këtë pikë, prokuroria Kukës nuk na sqaron se në ngarkim të kujt është kallëzimi dhe për çfarë vepër penale. Në mbyllje, prokuroria Kukës thot se për shkak se Shkëlzen Mulosmani është kancelar pranë gjykatës së Kukësit, ka bërë dërgimin e materialit kallëzues për kompetencë hetimi në prokurorinë e Dibrës, pra që rasti të hetohet atje. Kam bërë një kërkesë me datën 22 në prokurorinë e Kukësit, duke i drejtuar prokurorës e Kukësit për transferimin e kallëzimit penal nga prokuroria Kukësit në një prokurori që është kompetente për zhvillimin, duke e sqaruar që kancelari Shkëlzen Mulosmani është në gjendje që të prish dhe të fshin provat, dhe kallëzimi penal që erë nga prokuroria Kukësit në Dibër erë pas një provë. Zonjën Sose e njini? O, jo, dhe. A? Jo, jeni oficeri policisë të dosjes së zonjës? Po, zonja ka bërë një kallëzim. Ja ka marrë oficeri. Ky kallëzim është në dosje. Nuk është se është në dosje. Unë jam nën hetim Shkëlzeni, s'është i regjistruar se është i akuzuar nga. Kjo nuk ka të thotë fare. Ç'i thotë më, s'ke kam as i provë. Le të na sjellë zotëria, lutem. Kto të vjen në fund. Është marrë kallëzimi zonjës? Është marrë kallëzimi ligjëtrisë tjetër. Po. Që është palë kundërshtare. Kjo është pëtur dhe si person që ka dini, sepse është kallëzuar në rast konkret, është marrë dhe si personin e tij. I e thirrur ti zonjë? Dhe i zotëria po ashtu. Jo, s'jam thirrur. Zonja thotë se jam thirrur. Kallëzimi kur ka bësh këtë zënë, s'jam thirrur. Unë vetëm bëj kallëzimin tim. Shiko tani, të lutem. S'është rekonstruuar as kamera as telefoni. O Sose, të lutem, shiko. Këto i ke Shkëlzeni do të jenë sigurisht jam unë nën hetim edhe Shkëlzeni të jenë në sistem. Kallëzimi jam s'është i regjistruar në sistem. Këtë ke gabim, shiko. Atëre. Ti jeni nën hetim Shkëlzeni sigurisht unë. Kallëzimi i rrem i Shkëlzenit është i regjistruar në sistem. Kallëzimi, shiko, nuk e dim akoma, është i rrem, s'është i rrem. Siç nuk e dim as është i jodi, është i rrem, s'është i rrem. Do të hetohet kallëzimi, po pra po hetohet. Dhe gjërat, shiko, o zonj tani, ju në qoftë bëni 40 veta kallëzimi kundër njëri tjetrit, duhet të regjistrohet në emër 40 veta. Se vesh i Shkëlzenit po. Çfarë thua? Atëherë shiko. Kur të vi prokurori i çështjes, mund të flasësh me ta, po kjo çështje ka ardhur e regjistruar në këtë mënyrë që prej prokurorisë Dibër. Kukës, ndjes. Në rregull, tani kallëzimi dhe yti dhe i zotërisë janë në dosje. Deklarimet e tua janë në dosje. Deklarimet e policit që ka qenë aty në dosje. Të atyre sekretareve janë në dosje. Unë të lash ti shikoje. Mos thuaj që nuk i ke parë apo jo. Kallëzimi i Shkëlzenit, nuk e lan as i provë tjetër. Të kërkova të shikoj gjitha provat, nuk më lejove. Vetë kallëzimin e rrem të Shkëlzenit. Kur e lexova. Shikoj, mos e thuaj të rrem. Ti si më le me pa provat? Cilat prova do shikosh? Gjitha provat. Po si mundi shikosh provat kur do të jesh në tim? Unë kam marrë celulari i zonjës që është. Po shikoj, unë jam në Dibër. Ngjarjet janë zhvilluar në Tropoj. Kush duhet i juridiksioni i kujt është? Normalisht që është. Atëre shikoj, janë dërguar shkresa lidhur me 1 2 3 pretendime që ka zonja, si për pamjet filmike, si për këtë, si për atë. Janë dërguar në prokurorinë që i ka kompetencën.
do më thënë, ku ka ndodhë në gjarë, se këtë tash më kompetente është prokuroria dibër. Si vje kalëzimi pas një provë? Po zonë, shiko, kjo nuk ka lidhje me mua, nuk ka lidhje me prokurorin dibër, ka lidhje me prokurorin kukës. Në qovë se ke një problem në tilë, shko ati, jo këtu. Materialet janë referuar prej kukësit këtu. Gjithë shka ka ardhur prej kukësit këtu. Ne dërgojmë shkresa në kukës që të vinë 1, 2, 3, 4, 5 gjera. Deri në momentin që do vinë, nuk kemi çfarë themi, apo jo? Ne kërkojmë prokurorin Urim Kalia ose prokurorin për mediat, kush është? Okej, presim duke të tërsa. Pse të presim këtu, mos o tri, po atë është ambient aty? Po, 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 prindim. Ma thash mos e na ashtyve! Ma thash mos e na ashtyve! Ma thash mos e na ashtyve! Çfarë jeni? Shërbimi i popullit. Shërbimi i popullit, që do të thotë çfarë recepcion, roje, çfarë je, më thuaj? Shërbimi, kuptoj vetë. Jo se kuptoj, pra më thuaj ti. Zonja nderuar, ti mund të bësh një kërkesë me shkrim për problemin që ke dhe ta dërgosh shkrim për prokurorin të jep përgjigje për atë që kërkon ti. Zotri, të lutem. Ku është prokuror? Mos e shty derën. Jam prokuroria për mediat. Po shqyr dole më në fund. Zonja ka pretendimin se nuk është regjistruar kallëzimi që ka bërë në datën 19 janar të vitit 2024 për shtetasin Shkëlzen Mul Osmani, i cili e ka dhunuar duke i thyer dhe telefonin. Si qëndron e vërteta? Po, atëherë. Ky kallëzim ka ardhur nga prokuroria e rrethit gjyqësor të jurisdikcionit përgjithshëm Kukës. Prokurori që e ka marrë kallëzimin ka konkluduar që ne nuk kemi prokurori kompetente, pra prokuroria e Dibrës, për shkak se kancelari, Shkëlzeni, që ka qenë apo jo, është një person i cili nuk hyn brenda nenit që nuk hetohet nga prokuroria e Kukësit. Për këtë arsye, momentin që prokurori i përgjithshëm do vendosi se cila është prokuroria kompetente, do procedohet pastaj edhe me njoftimin e zonjës në lidhje me vijimin e hetimeve. Une, si kallëzuese, kam bërë vetë kërkesë për konflikt interesi, që të shkojë një prokurori që të hetohet për konflikt interesi, që Shkëlzen Mul Osmani është kancelar i gjykatës Kukës. Ka ardhur kallëzimi penal, ka marrë me datën 7 shkurt këtu, nuk ka qenë i regjistruar në sistem. Kam shku në Kukës, nuk është, kur shkojnë Kukës, thonë është në Dibër. Kam ardhur me datën 26 i 3-2024, kam takuar personalisht prokurorin e qeshtes, Urim Kalia, pse s'është regjistruar data e regjistrimit të përkallëzimin penal në adresë të shtetit të Shkëlzen Mul Osmani. Në atë moment më ka thënë prokurori i qeshtes, shko tek oficeri i policisë dhe bë deklarimet. Jam shku te oficeri i policisë, me bë deklarimet dhe i kam drejtuar me mbi bazën e fakteve. Unë nuk bëj deklarim pa qenë provat e kamrat që pasqyrojnë kallëzimin si timin dhe të Shkëlzenit. Prokuroria e Dibër kishte kërkuar kamrat në aty, në prokurinë e Kukësit. Pra, hetimi ka vazhduar. Nuk mund të lëmë pa vazhduar hetimin, pra, hetimi vazhdon. Deri sa ta vendosi prokurori përgjithshëm, cila është prokuroria kompetente. Jo, mund t'ju lem një kërkesë? Jo, po. Dhe të na jeni më tepër informacion nga prokurori i çështjes? Po. Në përgjigjen zyrtare, prokuroria Dibër thotë se veprimet hetimore dhe procedurale pas ngjarjes janë kryer nga komisariati i policisë Tropoj. Materialet janë referuar në prokurorin Kukës për veprën penale, goditje për shkak të detyrës, në ngarkim të shtetasës Sose Buçpapaj, për të cilën është regjistruar kallëzimi penal numër 54, e më pas ky material është dërguar për kompetencë hetimi në prokurorin Dibër. Pra, theksojmë që edhe kjo përgjigje zyrtare tregon se kallëzimi penal është regjistruar në ngarkim të shtetasës Sose Buçpapaj dhe jo të kancelarit Shkëlzen Mul Osmani. Duke qenë se informacioni në komisariat është i centralizuar, ne kemi ardhur pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë. Ne duam të dimë nëse është regjistruar kallëzimi penal i zonjës Sose Buçpapaj dhe nëse po, si është regjistruar, për çfarë vepre penale është regjistruar ky kallëzim. Gjithashtu, ne duam të dimë edhe se çfarë ka ndodhur nga ana proceduriale me këtë kallëzim dhe çfarë veprimesh konkrete janë kryer. Ne kërkesën për informacion sapo e dorëzuam, urojmë dhe shpresojmë që
t'i vi një përgjigje sa më shteruese dhe sa më parë nga drejtoria e përgjithshme e policisë këtu në Tiranë si dhe komisariatit të Tropojës. Të gjitha institucionet, sikurse e dim, janë të paisura me kamera brenda dhe jashtë. Por çuditërisht, tek ish-gjykata e Tropojës, e cila sot aktualisht shërben si arkiv e gjykatës së shkallës së parë me juridiksion të përgjithshëm të Kuksit, atë ditë kamerat janë vetfshirë. Kur prokurori i çështjes gjatë bisedimit më thët, shko bo deklarimit tek oficeri policisë gjysore. Kur shkoj te oficeri policisë gjysore, unë i thash, nuk bëj deklarimit pa mi vënë në dispozicion kamerat. Oficeri policisë gjysore tha, ka arë një proces verbal, që kamerat, proces verbali nga oficeri policisë gjysore Artur Hyka, ku citon që kamerat e das 19 i pari 2024 janë vetëfshirë. Nga ana e prokurorisë Dibër, pasi është regjistruar procedimi penal, është vendosur sekuestrimi pamjeve filmike të regjistruara nga serveri i ish-gjykatës së rrethit Tropoj, sot arkivi gjykatës Kukës. Për këtë veprim, sipas dokumentit, është ngarkuar policia gjyqësore e komisariatit Tropoj. Në proces verbalin që policia Tropoj ka dërguar prokurorisë Dibër për sekuestrimin e pamjeve filmike, thuhet konkretisht: nga këqyrja e pamjeve filmike të kamerave të sigurisë, është konstatuar se pamjet filmike ishin të ruajtura nga fillimi i muajit shkurt të vitit 2024 e në vazhdim. Pamjet filmike të datës 19 janar 2024, datë në të cilën ka ndodhur ngjarja, për të cilën është bërë kallëzim nga shtetasi Shkëlzen Mulosmani dhe Sose Buçpapaj, nuk ishin të ruajtura, por të vetëfshira nga pajisja elektronike.